është e vdekja ma, është lojmi ma i hidhën, ma i rani. Këta që në umbja ma modhe, është një thymje modhe e moralit. Edhe thimi ka qenë shumë i ngusht edhe shumë i shpejt, përveç ata njerës që të kanë qenë të lojgjës lushtakve, ose edhe ata mrena nuk kanë mujtë të tërkush me apru. Ka pos ndime dhe prej laushe, prej pjesës, po prej distanës e lartë, nuk kanë mujtë me hi ma apër, kanë gjujtë dhe prej pjesës ku jën kohë të pozicionur rani 2 ose rani 3. Po është ndimante nga laushe? Laushen e ki komplet shenjë, lagja, gecë dhe pjesët tjetër, gjithë. Në mihime se cilën me amën, për i kima spokte, gjdo familje, gjdo të cilët i kanë qenë gjithë mund të angazhonë dhe prej nëllë të nishës edhe që kanë qenë pjesë e grupit të ademit. Dhe në këtë kohë këta në mënume dhe mundësit e veta me mbështetë, por për distonë se lartë, jo me e mujtë me hynë, mrana që me edhe kjo ka qenë prejullë dhe ma afshtirë, jam e tanë, nuk pas dy ditet, nuk ishë shaj sigur të ka dalë për rëthimit, a nuk ka dalë, e disha që prapë se prapë nuk dhe delë për rëthimi, e disha që për me majtë frontën ose me majtë luftimet, ka qenë shumë e pa mujnë, për asytë mjetëve që dhe ti kanë pasë me tankësa, me autoblinda. Po edhe mungesës armatimit? Edhe mungesa edhe armatimit. Mungesa edhe njerëzve. Të gjitha bashkë. Dhe, dikon dytë në ditë, tretën, i këmë marë informacionit që nuk ka dalë. Ata nuk këmë vazhdo luftimit gjitha ditë. Po fillonë edhe në gjitha ditë që ka pasë prej 5 marsit, onë këmë pasë luftime me forësat sërbë. Asë njerë nuk e më nëllë. Sërë që kanë pasë në ndrimin, ose në pozicionu, asë një ditë nuk e kemi lëngë. Pa i sulmu. Fillon edhe grupër e tjera, që letë është njerës në... Të tash për qëndronit vëmendjen nga prekozi... Me gjithë do kusht, jo vetëm tash, morë nuk isha me shpreqendru vëmendje, për arsye se mu ljeftimit të nalën mas 2 ditë e 3 në prekozi. Mirë po është aja që letë nuk e nalën pushkën mu, që të sulimojmë, të largojmë, por edhe... Shumë shok tjerët, atër u bashkan gjetën në tonë, të pozicionit e mija, dhe një pjesë anës tjetër, laush, dhe vojnik dhe pjesë tjetër, pjesën tjetër e moj shaun me pjesën e ushtarëve, të ishën edhe shumë shok tjetër të fshatrave tjera si dhe makt, me të gjithë blazënit bashkë, dhe me thonë prej me familje edhe ta komplet gjithë, pës të përmeni me amë, ishtë zënë për okshë e cilje para disa ditë edhe ka dru jetë, erdhë femi Ladroci, erdhë pej përëndi, erdhë Bekim Berisha, Abeja, u vendesën të onë, fillum na që të prapë të reorganizohëm, alo nuk isha zonë operative, alo isha vetëm si pjesë e grupëve. Urët numre, bukurë i madhë, a bëndë jep ata, jep dëtyrë, që le plaj këtonë, fani. Edhe a bëndë e kom pikë dëptë. A bëndë? Bekim Berishën, bo. Jep e dëtyrë që mi stërvitë, më regulloj poligonin, mi stërvitë... Për shkak për vojave ti, edhe në vëtetë, në luta tjera. Ka që njëri shumë jafër edhe kom disa aksionet, për bashkëta, bashkë me ta. Më interesën edhe kisha dosht me dëgju së si e mërët lojmin për vdekjen edhe mjeshorit. Ishte vdekja ma, ishte lojmi ma i hidhën, ma i rani. Kur që të rekoj? Jem të ku, më pëmdo këtë menurën. Më interesën që?
në Redin Lushtoku. Në Redin Lushtoku ka qenë njerë shumë i afërt, edhe Fadil Kodra. Fadil Kodra asë njerë nuk ka da Adem Jashar. Sajt Jashar e thash, është pjesë e familjes tine dhe kretë familja, por këtë periodë nuk është Sahiti ka qenë jashtë, se ka pos, ka qenë Musa edhe ekipa e tyne, por Sadion ka qenë Nura, saktësisht, pashë. Kur më... Kur ju dhalojmë? Që është që është e kryna, është... Po tani filloja, dole edhe tani edhe në media, që është identifikua, u dhe që është vrahë, dhe po është... Kje ka qenë umbja ma më dhe, është një... thymje më dhe e moralit. Po me gjithat, njës të mërën forës, fillon të vinë edhe për diaspore, fillon edhe... Veç kur ishësha që vishën me 10-15 tane, po e vetë mi adresë këtë kota që isha publik edhe e ma isha luftimet bashkë me ta.